Përshëndetje nga kuzhina në Irit, sot kam vendosur të përgatit një drek të shpejt edhe të shishme, kur nuk kemi ko edhe gjatë me najtë kuzhin, kur kemi pas termina ose kemi punu ma gjatë, ja vlenë të aprovoni një drek shumë të shishme. Krej që ka në nevojitën janë 600 gram me mish të viqit, po të bluar ose të lups, 4 qepte mesatare ju të mëdhoja, pra i kemi blu në blender ose 2 qepë më të mëdhoja, mandej peta hazër që jenë, të gatshme. Një lukë të mesme me veget, një lukë të mesme me biber të kuq, një lukë të mesme me hudhër të bluar, një lukë të mesme jo plat me krip, një lukë të mesme me oregano, një lukë të mesme me magdanos të tirë edhe pak vaj ulliri. Bismillah, fillojna me përgaditjen e mishit, i marrim melmesat, i edhim tek mishit, andaj i marrim qept, që i kemi bluar në blender, edhe marrim vaj ulliri pak, ja qesim. Vaj ulliri pra, edhe ja qesim, edhe i përzina mishin mirë, mirë me qep të bluar edhe me melmesa që ja kemi qitë. Pasi e kemi përzi mishin mirë, tash të marrim mishin edhe qesim mbi se cilën petë. Pra, si për drejk, ashtu edhe për dorë, kur nuk keni ide, qka me përgatit nuk ka lidhe, pra, për cilën juve, ju nevojitet, ashtu, e shtrina mishin me bruar. Në base jo këmi qitë për mishin të gjitha petave, shifni, morëm një tigan edhe qesim pak vaj edhe lojna tigonën pra me unëzej. Base që edhe vaj ashtë nëzejur në tigan, i morëm petat se bashku me mishin që kemi shtri edhe me një hajë qesit në tigan. I pjekum në të dy onë pra petat, njëre nga ona e mishit, mandej me tjetërën ovërë të lojna, edhe kështë të pra i pjekun të gjitha petë e mishë. Bohen fantastike. Edhe drejka është gati, e shefni duket shumë mirë, ona që kemi përgradit pak jogurt ose kos, pak thelbit hudrës, pak kastravec ose trongoj të grier im, qëruar, krip edhe pak vaj ulliri kemi përzi. Njeve në bëftë të mirë dreka, ju e poshtur që e provonin. Deri në recetën e radhës nga kuzhina Irit, ju them, mirë pofshim!